Jam rikthyer, jam në minutat e fundit edhe pres nga redioni, i cili është ekspert për çështjet e sigurisë, siç e prezantova në fillim të bisedës kur po flisnim për konfliktin midis Palestinës dhe Izraelit, po njëkohësisht është edhe kapiten në rezervë. Pse në rezervë? Dhe si e sheh ti ushtrin? Po, rastin personal ka qenë edhe me gjithë eksperiencën që ke. Me West Point-in mos gaboj se po më sqaronte pak zë i durën në publicitet. Në fakt, unë jam i diplomuar i parë shqiptar i asaj akademie që ka shërbyer pas në forcat e armatosura. Rasti im ka qenë pjesërisht një zhgënjim, le të themi, me strukturën e forcave të armatosur, pra kur ti je një oficer i ri, i cili ndjehesh i pambështetur dhe deri diku i tradhëtuar nga gradat eprorë, të cilët nuk janë në gjendje që të mbrojnë interesin tënd ose të mbajnë krah. Sa kohë ke qëndruar dhe çfarë të ka zhgënjur? Unë kam qenë 8 vite. 8 vite. Në ushtri, por nuk dëshiroj të flas shumë për rastin tim konkret. Sa për një informacion të përgjithshëm. Sigurisht, pas 8 viteve domethënë bëra atë kërkesën për të larguar. Nuk ka ndonjë ushtarak i cili ushtarakët në përgjithësi, domos oficerët në vendin tonë janë jashtëzakonisht të kualifikuar. Ata bëjnë shkolla ndër më të mirat perëndimore, bëjnë kurse jashtëzakonshme dhe njohin shumë mirë çështjet e sigurisë. Asnjëri prej tyre nuk e ka problem që të përshtatet. Problemi është që ne jetojmë, si thuash, Napoleoni thoshte, njerëzit në ushtri jetojnë për një copë fjongo në krahëror. Në kuptimin që ne i dedikojmë një jetë të tërë uniformës dhe vërtet kemi dëshirën të shërbejmë vendit tonë. Normalisht ajo nuk vjen me kënaqësi madhe. Kemi rastin që kemi profesionistët në këtë rast, po s'kemi punën ose në saktë sistemin që t'ju përshtatet nivelit profesionistëve. Për të thënë edhe një herë, në rastin tim ishte zhgënjimi nga politizimi i madh i institucionit. Çfarë kupton politizimi? U prek në shumë aspekte, gjithë çon në korrupsion, në nënshtrimin e ushtarakëve. Pra, kontrolli civil i forcave të armatosura mund kuptohet lehtësisht si kontrolli demokratik ku institucionet, ligjet dhe politikat janë ato të cilët japin udhëzimet për funksionimin e forcës armatosur. Por ne këtë e kthejmë në një politizim të menjëhershëm ku një civil i caktuar politikisht mund marrë vendime edhe mbi agjencinë e cila duhet të ketë le të themi monopolin mbi vendimarrjet operacionale ushtarake që janë vetë ushtarakët. Dhe ky është, mendoj, kjo është gjeneza e shkatrimit. Kjo gjë ka qenë prezente në kohën e komunizmit, kur në ditë këto 30 vite transicion shumë të bukur drejtuesi politik mund vendosnin që tani do vrasim, do çojmë në burg ushtarakët, puçi ushtarak, sepse